Në bregdetin e Durrësit, siguria në ujë e mjeteve lundruese është në nivelet kënaqme. Nga një vëzhgimi Ora News është vënë re që kompani të ndryshme, të cilat ushtrojnë aktivitetin përgjatë vijës bregdetare nga ura e Dajlanit deri tek mali i Robit, kanë krijuar të gjithë infrastrukturën e nevojshme. Ne kemi të gjitha mjetet sigurisë që janë bova drejtuese të motorave, jelek të shpëtimit ja veshin gjithë, më thënë pavarësisht moshës e diçka tjetër. Dhe motorat përveç jelekve i komandojmë edhe që këtu jashtë. Ndoshta dikush që nuk din t'i hapi, i fikim që këtu jashtë edhe nxjerrin, domethënë. Rrezikfria zero. Jemi shumë të sigurt për çdo gjë që mund të bëjmë. Tu janë të gjitha parametrat e kërkuara? Po, patjetër. Përfaqësuesi i Këshillit Evropës për vijën bregdetare, Sajmir Maloku, shprehet se pushuesit nuk duhet të ndihen të kërcënuar nga mjetet lundruese, pasi infrastruktura është brenda standardeve. Në përgjithësi këtu këtë zonë deti ka qenë i qetë, nuk para ka pas dalë të majë dhe nuk më themi... Jo, për arsye se këtu dalin shumë larg nga... Ja shikoni, këtu dalin shumë larg nga brezi sigurisë. Edhe pushuesi që frekuentojnë këtë vijë bregdetare thonë se nuk ndihen të kërcënuar. Zakonisht, unë ka mbi 15 vjetë që baj pushimet në bregdetin shqiptar, vin nga Kumanova. Për them të drejten, çdo vjet, siguria është ma e lartë. Problem betet mungesa rojeve bregdetare, ku për këtë çështje bashkia e Durrësit pritet që javën e ardhshme të nisë një inspektim.